Anila Kalleshin, jam tashmë në këndin tjetër për të mësuar për të gjitha vlerat ushqyese të bamjeve. Anila, mirë se erdhe. Mirë dita. Dietologja jon klinike për të thënë nëse të gjitha ata që i adhurojnë, i dashurojnë bamjet, bëjnë mirë, sepse unë thash në fakt që qëndrojnë në majtë të piramidës përse të akon vlerave ushqimore, po një pjesë shumë e mirë njerëzish nuk i kanë qef për shkak të një lloj lëngu që ato lëshojnë gjatë gatimit. Mënyra se si solli moza sot ishte e jashtëzakonshme dhe unë mund të them që për herë të parë kam ngrënë bamje. Po. Paske humbur shumë. E vërtetë, ëh? Paske humbur shumë sepse është një ndër, le të themi, një ndër ushqimet i cili ka vlera ushqyese të jashtëzakonshme. Do e filloj sot me persona diabetik, ata të cilët vuajnë në fakt për të gjetur ushqime ndoshta shumë të mira dhe shumë të shëndetshme, përmbajnë një substancë eugenol, i cili ndihmon mjaft mirë në mos rritjen e indeksit glicemik në organizëm në momentin që konsumohet. Gjithashtu duke përmbajtur fibra të tërheqshme, ndihmon përsëri në këta persona. Ne e dimë tashmë që persona diabetik një pjesë e madhe e tyre vuajnë nga mbipesha, dhe në rastin e tyre do të ishte shumë e mirë duke pasur këtë substancë e cila ndihmon mjaft mirë në mbajtjen në nivellet të duhura të indeksit glicemik, eugenolin pra, por gjithashtu edhe duke pasur fibra të tërheqshme. Po flasim për fibra të tërheqshme, natyrisht u lidhim edhe me ata që duan të dobësohen dhe kanë probleme me mbipeshën dhe obezitetin. Ne e dimë tashmë që mbipesha dhe obeziteti ka përfshin një sër personash të cilët vuajnë nga kjo gjë dhe e lidhur me dhe bashkangjitur me një sër problematika shëndetësore, me diabetin, me sëmundjet kardiake, me kancerët të ndryshme, dhe duke pasur mjaft fibra, por gjithashtu dhe shumë pa kalori, 30 kalori në 100 gram, kjo është një ushqim i jashtëzakonshëm, le të themi, për ata që duan të humbasin peshë. Pra në dieta, unë e sugjeroj thuajse gjithmonë. Është një ushqim shumë i mirë për ata që vuajnë nga inflamacioni. Ndikon mjaft mirë, duke pasur antioksidantë shumë të mirë, luteinën, zeaksantinën, gjithashtu edhe elementet të tjerë, antioksidantë të tjerë, të cilët ndihmojnë mjaft mirë në luftën kundër inflamacioneve. Për shikimin, duke pasur dhe beta-karotenin, pra vitaminën A, vitaminën C, por gjithashtu dhe luteinën dhe zeaksantinën, ndikon mjaft mirë për të pasur një shikim të mirë dhe ndihmon në degenerimin makular, pra në parandalimin e degenerimit makular. Gjithashtu është një ushqim shumë i mirë për ata që vuajnë nga infeksionet në veshka. Lëngu në insuficiencë renale kryesisht ndikon mjaft mirë. Lëngu i bamjeve, pra lënia e tyre në ujë dhe pirja e lëngut të tyre është shumë e mirë për veshkat tona. Wow. Kështu nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë. Lëngu i bamjeve është një kurues i jashtëzakonshëm. Po për sa kohë duhet i lëmë të qëndrojnë? I lëmë gjithnatën. Gjithnatën dhe pastaj pim në ujë dhe pastaj të pim lëngun e tyre. Ajo që ju duket kështu e vështirë, ajo është një gelatina që përftohet nga lëngu i bamjeve, është i jashtëzakonshëm në luftën kundër infeksioneve të veshkave. Gjithashtu ndikon mjaft mirë në forcimin e eshtrave tona. Më pas, duke pasur vitaminën C, kuptohet që rrit sistemin ton imunitar dhe bën ato më të fuqishëm. Duke pasur yndyrna zero, yndyrna të ngopura, themi për persona që vuajnë nga problemet e sistemit kardiovaskular dhe kryesisht ato që kanë probleme me kolesterolin, ka një përzgjedhje shumë të mirë në këtë konsumim të tyre. Kuptohet, nëse do përdorim vaj ulliri siç e përdorim në gatimet tona që të dalin lyra, të skuqen bamjet dhe gjërat, do të them veprimet të cilat ndoshta i arrisin vlerën negativisht, vlerat ushqyese të bamjeve, këtu duhet jemi të kujdesshëm. Pra në gatim, unë nuk e di se çfarë ka gatuar moza në fakt, por unë do thoja që nëse ne i gatuajmë bamjet në mënyrë të kujdesshme, në tavë, në furrë, ose edhe gjedhrat e zakonshme që jemi mësuar t'i bëjmë, por me pak yndyrë, jo të skuqura, do të kishim një ushqim perfekt për pothuajse për të gjitha sëmundjet. Gjithashtu personat të cilët vuajnë nga kancerë të ndryshme, përsëri ka një zgjidhje shumë të mirë. Edhe ata që kanë probleme me ulçerat e ndryshme ose me kolitin, ose me diarenë, ose me sëmundje të tjera që lidhen me traktin tretës, përsëri kanë zgjidhje shumë të mira në konsumimin e bamjeve. Tani nëse ne kemi gatuar në një mënyrë, për shembull, moza sot i bëri në furrë dhe ishin shumë të mira, por nuk e kishin atë lëngun e zakonshëm që jeni. Nëse nuk i presim majat, por i presim në mënyrë të kujdesshme, pa e hapur, ne e përftojmë atë bamina shumë, atë lëngu, sepse ai lëngu, ajo vlerë gjelatinoze është i jashtëzakonshme. Këtë desha të pyes, nëse për shembull ne nuk e kemi
Nuk e përftojmë në atë mënyrë. Nëse jemi duke humbur këto nga bamje, këto bamje, unë më sa i shikoj me sy të lirë, janë shumë të njoma dhe shumë të buta të mira. Ka. Kur ato fillojnë të bëhen të forta, okay. Kuptojnë, fillojnë të humbasin atë gjelatinën që është brenda. Okay. Gjelatina ka vlerë ushqyese të jashtëzakonshme, duke përmbajtur vitaminat B kompleks, B2-shin, B3-shin, B5-ën, B6-ën, B12-ën. Dhe nuk ka atë vlerë ushqyese për ne për të cilën ne po flasim. Kështu që duhet të jemi të kujdesshëm që t'i përzgjedhim dhe ta ruajmë atë gjelatinë, sepse shumë shpesh në gatime, siç thua ti, jemi mësuar që ta shikojmë edhe duket pak jo e këndshme ndoshta për syrin, sepse unë përshihet të them të drejtën, edhe ashtu i kam ngrënë dhe më kanë pëlqyer shumë. Unë thash, është një zerzavat ose një perim që i ndan njerëzit në dy grupa, ata që e pëlqejnë pa kushte dhe ata që nuk e pëlqejnë dhe nuk gjejnë një mënyrë për ta shijuar. Po, sugjerimi që the do të ishte shumë interesant edhe për gjithë zonjat ose zotrinë që shkojnë për ta bler, për ta psonisur, duhet të jetë, për ta kuptuar që është e njom, duhet të jetë e butë. Nëse është e fortë, ajo është e thatë dhe vlerat masa gjelatinoze, që është brënda në bamje, është e humbur dhe nuk është ajo vlerë ushqyese që ne përmendim. Okay, Anila, edhe në përtypje është pak më e vështirë pastaj, ndërsa në këtë fazë, domethënë jemi shumë e mirë. Unë gjatë periudhës që kam jetuar në Itali, imagjino e kanë shumë paradoksale për ishte që unë si kam ngrënë asnjëherë bamjet, po aq shumë më mungon te Shqipëria sa që shkova dhe kërkoja bamje. Dhe gjeta pikërisht një gjë që nuk gjendej gjykundi. Derisa në më në fund e gjeta në një dyqan dhe gjeta në kavanoz. Po. Dhe kur shkova në shtëpi, e kuptova që ishte turshi. Po. Tani turshit me bamje, bamjet e ngrira ose format e tjera të konservimit të bamjeve në stin të tjera që mund tjetë pranvera ose dimri, apo dhe vjeshta, a mbajnë, ruajnë të njëtat vlera ushqyese apo kemi humbur aty? Tani, në gjithmonë flasim për produkte të fresta, të stinës, pra të konsumojnë në stinën dhe në kohën në momentin e duhur. Por, nëse ne ngrim, nuk është se i humbasim shumë vlera ushqyese. Okay. Është si puna mishit. Ne mishin e lëmë në ngrirje. Kuptohet, nuk mund është ta presësh dhe ta konsumosh direkt. Kështu që nuk është se i humbasim vlerat ushqyese, por nuk janë ato që ne i marrim të fresta, se kuptohet, fillojnë të po në turshi? Të humbasin. Në turshi, turshit janë shumë të mira, sepse rrisin nivellet e baktereve të mira në organizmin tonë, në sistemin tonë tretës, në stomakun tonë. Dhe kuptohet, kur kemi sasi të lartë kripe, ato janë të dëmshme, sepse nuk bëjnë mirë për organizmin, kryesisht për ata që kanë probleme me sëmundjet kardiake, le themi, por turshit gjithmonë janë shumë të mira, janë prebiotik shumë të mirë. Rrisin pra nivelin e bakterive të mira në organizëm. Dhe në rastin e bamjë, nuk është se kemi në i humbje shumë të madhe, sepse fibrat ne i marim edhe fermentet laktike, që janë shumë mira. Kështu që... Ja, ku jemi. Si të flasim më të vegjëlve mirë për bamjet? Në mënyrë që ata kur të rriten, ose gjatë gjithë jetës tërë, në fakt, të fillojnë të konsumojnë, për që në vegjëli? Tani, këtu është një problematikë, sepse ka fëmi të cilat janë mësuar që në momentet e parë të jetës tyre janë mësuar me ushqime të procesuara, me brumra, me ushqime me ëmbëlsira, me ushqime të ndryshme nga këto ushqime të shëndetshme. Ka dhe fëmijë që në moshë të vogël i është edukuar dhe i është alternuar her pas here ushqimi i shëndetshëm. Flasi për të gjitha perimet, frutat dhe nëse një nën ka qenë shumë e kujdesshme, pra ne duhet të edukimi merret në familje. Nëse familja e konsumon e gjitha bamjen që në periudhën e hershme të fëmijës, patjetër që fëmia do ta integrojnë ushqimin e tij dhe natyrisht do të ishte një ushqim shumë i shëndetshëm për sistemin tretës të fëmijëve, për të marrë vlera ushqyese të jashtëzakonshme, për një mirëqenie të organizmit. Kështu që ngelet në dorën e prindit ai që duhet ta alternoj apo ta fusi që në momentet e para. Ndoshta në fillim mund ta fusim në formën e një turlie. Flasim të përzierën pak me patollxhanin, me pataten. Mund ta përzijem në këtë mënyrë, në mënyrë që shija të jetë lehtësisht e pranueshme. Pra. Pastaj receta të tjera ti nuk para preferon që bamjet të gatohen me bamjet, po flas zarzavatën përgjithësi me të ngatrohen me proteinat shtazore me mishin. Ndërkohë që ne mënyra
Jo. Më tradicionale? Jo, jo. Jo. Atëherë un, jo. Atëherë un nuk preferoj që të ngatrohet karbohidratet ah, okay. Në mishin. Do të thënë, mishi mos të konsumohet me makaronat ose me orizin, por të konsumohet me perime. Kështu që do ishte kombinim bamje me mish janë një përzitje fantastike. Mrekulli. Ajo gjella me bamje me mish ose bamjet në tavë po ashtu me mish do të ishte një kombinim perfekt. Po që thonë jemi të kujdesshëm mos i japim atë skuqen se pjesa më e madhe e kuzhinës orientale e përdor bamjen fillimisht të skuqur. Dhe më pas në furrë. Por yndyra e tepër që mund të marrë gjatë skuqes mund ta penalizoj duke i dhënë vlera kalorike pak më të madhe. Pra, nëse folëm për 30 kalori në 100 gram kur ne kemi bamin të pastër, nëse ne i shtojmë ato yndyrnat e tepërta të skuqes, kuptohet që nuk kemi më 30 kalori, por kemi diçka më tepër. Cila do të ishte në fakt kozgjatja ideale e gatimit, ka nevojë për shumë gatim bamjet? Jo, nuk është se kanë shumë nevojë. Kur janë të freskëta, nuk është se kanë shumë nevojë. Mirë, moshat e treta mund ta përdorin dhe duhet. Që tek fëmijët e vegjël sapo fillojnë të ndërthurin ushqimin e përditshëm, vazhduar me moshat, me gratë të zëna përmban acidin folik që është shumë i rëndësishëm për zhvillimin e fetusit natyrisht edhe për nënën. Dhe gjithashtu, duke vazhduar tek mosha e tretë, të cilët marrin një ushqim me vlera kalorike shumë të vogla, por me vlera ushqyese të jashtëzakonshme. Kategori që nuk duhet ta përdorin, a krijon alergji? Vetëm persona që mund të jenë intolerant ose alergjik ndaj bamjeve duhet të jenë të kujdesshëm mos ta përdorin. Ndonjëherë nuk e di nëse është çështje varietetesh, po disa bamje qëllojnë me pak push ose gati gjëmbaç. Janë okay? Është çështje varieteti, por në momentin që konsumohet nuk është se ndjet. Është një lloj si puna e pjeshkëve. Okej, okay, bamje me push ose bamje pa push. Okej. Okay. Mirë, Anila, kemi thënë gjithçka besoj, ëh? Kemi sjell gjitha informacionet që kanë lidhje me vlerat ushqyese të bamjeve. E fillove shumë mirë, se është një ndër ushqimet e cilja është në piramidën në majën e piramidës së ushqimeve. Natyrisht zakonisht maja e piramidës ushqimore në fakt është me ushqimet e dëmshme, por ne themi në bazë. Okej. Okay. Për sa i takon vlerat ushqyese të piramidës, do të ishte një ushqim që duhet konsumuar. Tash më jemi në stinën e saj dhe është shumë mirë që ta konsumojmë herë pas herë në mënyrë që të marrim vlera ushqyese shumë të mira. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Faleminderit edhe ju. Jemi gjithmonë shumë të gëzuar dhe të kënaqur që të kemi përditë për të sjellë të tilla informacione, ndërkohë që do të shohim tani të tjera receta që sigurisht sjellin në forma të tjera produktin e ditës së sotme që janë bamjet.